Kalendari favorshëm për Shqipërinë. Në eliminatorët e botërorit, kombëtarja Kuqezi do të ketë mundësinë që me pak kujdes të arrijë objektivin, vendin e katërt në grup dhe ndoshta edhe një vend më të mirë në renditjen e FIFA-s. Duke qenë se do të jetë ndeshja e hapjes me Suedez dhe përgjithsisht në ndeshje të tilla ne kemi dalë pak si për vetes. Dhe në rast se ecim kësaj logjike, një rezultat i mirë me Suedin është i premis mjaft e mirë për Maltën që vjen pas 4 ditësh. Han ka përmendur në konferencën e shtypit që ekipi mund të përgatitet për vitin 2012 për kualifikues të evropianit të ardhshëm. Ndoshta kjo përbën edhe një lloj platforme të tij, çka do thotë që ne do presim një rinovim të ekipit ton kombëtar. Ndërsa Faruk Sedini, i cili për një kohë ka drejtuar përfaqësuesen, është i mendimit se kombëtarja, duke qenë se nuk është pretendente në grup, mund të favorizohet indirekt nga skuadrat e mëdha, Suedia dhe Danimarka në ndeshjet e fundit. Mund të ishte ndoshta më mirë që ndeshja e parë të ishte me Maltën, pastaj me Suedin. Megjithatë, mendoj që është një short i pëlqyeshëm për ne. Ndeshjet e fundit, domethënë ndeshjet e kthimit, diçka do jetë përcaktuar dhe ngajherë këto ekipe që sigurojnë siç mund të jetë Suedia, mund edhe tolerojnë, nuk duhet që të qoftë sportdashit, qoftë opinioni sportiv, shkojmë me atë mentalitetin që grupi vështirë dhe ne jemi të destinuar që mos bëjmë progres.